Doom, doom. Në ne të finale do të shkoj me Mabon. Në momentin kur e nida pa e në tim, u surprizova se nuk e mendoja që do kaloja. Meba në fund të këngës më transmetoi shumë më tepër fuqi, shumë më tepër emocion, edhe ndjeva që ishte thjesht e ndjen instinktivisht që kjo është. Tani që kam kaluar në Nated Life, për mua do të thot shumë, sepse kjo ishte qëllimi im që të vija të paktën deri te Nated Life, sepse këtu është pjesa më e rëndësishme. Maestro, Noni. Do të vi një bashkë qytetarja jote këtu tani. Shkodra jote. Shkodra jote. Mejba, është rada jote? Mejba është kaq e qetë edhe fletë kaq pak, sa që kur fillon këndon, thua, kjo është ajo goca që nuk i ndjej zëri gojës. Ne për ty kemi zgjedhur një super këngë që njohin i madhe i vogël. Rrisim jetën tonë nga Vaçezela. Mm-hmm. Okej. Okay. Zgjodha këngën Rrisim jetën tonë të Vaçezelës për Mabon, sepse më duket natyrë klasike. Rjedhin në mëngjeset, rjedhin si u i vara, ja kështu mes njerëzve, jeta jone dhapa. Strofat, edhe refrenin, po sidomos fillimi njëherë, doja që mendoj që duhet jetë pak më i butë. Do kesh pak kujdes intonimin në strofën e parë, sepse duke dashur të interpretosh më shumë, më ka ndodhur dhe mua, humbet pak, ka disa thirrët vogla. Mejba duket sikur nuk ekziston në prova, por kur merr mikrofonin në dorë, se ç'ndodh tek ajo edhe të përfshin në atë që këndon dhe bësh pjesë patjetër. Mejba ishte shumë e sakt, ishte shumë e përkushtuar edhe shumë me emocione për këtë këngë. E ka dashur që në fillim edhe në provën e sotme ishte fantastike. Je mirë, nuk di ç'të them. Kontroll edhe shijoje. Më qef sot. Kam pak emocione, por shpresoj që këto emocione të ndikojnë për mirë dhe jo për keq dhe e ndjej përgjegjësinë e madhe që po këndoj një këngë të Vaçezelës. Unë jam Eneda Tarifa. Për të parë më shumë video nga The Voice Kids, ju lutem të klikoni këtu.